10 raste pozitive janë regjistruar me COVID-19 në 24 orët e fundit në bashkinë e Gramshit, duke çuar në 77 numrin aktual të infektuarve në këtë rreth. Paralelisht duke vijuar edhe procesi vaksinimit, ndërsa ky proces është mbyllur me bluzat e bardha dhe mësuesit, është regjërsisht tek të moshuarit. Me gjasë të dilët do të nisë vaksinimi masivi i popullsisë për plus 70 vjeç, të paktën deri tani janë vaksinuar rreth 100 të moshuar mbi 90 vjeç dhe 636 të tjerë mbi 80 vjeç. Shefi epidemiologjisë thotë se në përgjithësi të moshuarit e kanë mirëpritur vaksinën anti-Covid, ndërsa përjashtin kanë bërë kryesisht ata që kanë patur të pamundur ta kryejnë, kryesisht për arsye shëndetësore. Për sa i përket vaksinimit, rrethim me 1.7 gramsh. Përqendrimi kryesisht u përqendrua fillimisht te personeli shëndetësor, mjek, infermier dhe staf ndihmës. Mbas përfundimit të personelit shëndetësor filloi me personelin arsimor dhe edukatore dhe i pjesë të stafit ndihmës të zyrës arsimore apo institucioneve të bashkisë, si qërë dhe kopshte. Kemi filluar dhe me 80 vjeqarë dhe po vazhdojmë intensivisht në moshat 90 vjeqarë dhe plus 80 plus. Si pas statistikave, plani për 90 vjeqarë dhe 100 persona, përsa për plus 80 vjeqarë jemi 636 persona në rrethin tonë. Refuzime ka padur, por për arsye të ndryshme shëndetësore, apo dhe të kalimit të Covidit. Numri më i madh i rasteve aktive në Gramsh është prezent në zonat rurale. Nga ky rreth nuk kanë munguar as fatalitetet.